Quindi diamo un albinatore adesso di Iena, me ne vedo 3 Q, che la mia luni, lui interessante, me a Rionin, a po' fadilin në GTO. Përshëndetje, Kelve. Edhe diem kjo luj shuhet We Were Here Expedition, The Friendship, qka me shoqni, edhe me pirata, me anije, nuk e dim halo qa ka me ndodh, shu që, a je gati, pa blek? A, gati. Kusht të tërpël pola, pede, pede, saka. Leni like diem, edhe nëse ju pëlqen, e vazhdojmë në pjesën e dytë, tretë, katërte. I am ready. Ready, ready. Game starting, po thot. Ko për shkojna? Shkuma? Ku për njësëm re? Bëjmë di zhjo, vlak. Pa dje, pa Pa dje. dje. Oh, pa dje. Hajde, ho. Okej. A është drypet të jaone? Ti e dhona, të dy tina bashkë. Po po, ho, madha të duren, ti madha Se A pa ja? A, mnin! radio morse. Alla boza, boza, një të një të pata zhëm. Okej. Listen to your partner, dhe me thonë, një e partnerin. Alla. Right mouse, a? A pa mnin! Alla. Pedre! Bedere. Pedro! Mirësht! Hajde. A që asa apo ndë gjenë? A po mrinë! U e që asa një aty, një aty? Hajde, a nisëm! Nisëm, po ka, ka i në të shku u me. Ty vendi gjo. A e dhe jetëm që kënej qa se nuk e të ti. Ti i koqa, une, që anë gjyre kam. A, ti për të kapë, ma ke mojnë gjyre dhe mërë dresë. Au! A, sa mirë, Ravlek, që që farë veni. Bura të ingu. Ka dole, qos. A për shën e kën? Se puna mirështë. Po hina me ka dole, qos. Po na dhe në e arush. Hop, hop. Shklep, shklep. E, mëse dhe tonën se ty bëta jepë në temin. Alive. Qërqysha, qërqysha. Rruje për të kollot bëtha, va vlek. Uha bre. Shuj mërë se mërë dhe në bre. Pa shkaj në pëtes. Vëp. Që Super Mario, a? Jemë s'ka ka. Ja, kë një hollë e jemë, ja, va vlek. You must be this tall, dhe me thonë ti dush me konë që ka që gotë, pëthët mëre. Ja bujnë ashtë shtu, va vlek, vëp. A, se kësejnë, kësejnë. Qa me bo këtu? Ja, hajde shtu, shtu, shtu. Kër? Po thua? Qa ko shtu, va vlek. Na, jena. U jena mërë na. Ajna shtu. Të kalë të ta. Friend. Ship. Që? Jo t'u i vendi zhau. Ku i në nga që t'ashti dhe fërë do me thonë na i nga që të që ke push të që ke kalte ta. Pa. Shkujem be qani, hajde, hajde. Vet, do me thonë atë që kënë që t'ashti nga të shku për džungull, do me thonë apo? Të tarzoni, më bërë. Besoj që për džungull i nga të shku që t'ashti. A pa mnin? Që shqiptoj ka të. A pa mnin? A që i t'i edhe ty diçka që t'u ajo? A pa mnin? Po po, a që i tjela ty diska që të ajo? Oh. A kope? Shumë fajn dje, papë. Ta kalë që... Ma në shëj kur, pa. Ta kalë që, papë, lëkë që si jeri. Petë në? Uop. Uha. Qysh me tash të juene, tash të? Më zdo të me shku me të qeri në naj dherë, naj sen? Provo shtu ju e ti. A më në shtu në të pisanishit. A të këshyri? A, jo, s'po më bërni. Do nga pi një onës tjetër me shku me ta... Më së mle, më vlek! Me ta që i nga i derës nga i sa. Më të unda! Më së mle, më vlek! Okej, dje. Pre se gjetë ati qka? Qka gjeti, qka gjeti? Okej. Për shku nga djem që kënej, të këshu në qako. O, hajde, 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 të dira, adin që kema herët, të qaj edhe frend, shqip? Hajde që ati, gutu, gutu, pa, pa, qa, qa, gutu, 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 Tu të pritjem? A i paradere. Po po,
Të që kjo që së mëjtu me hija, pa? A përden, kësër për mas? Tara! Uo, va, lëk! Sile, sile! Hop! Shift! Hine! Pa, pa! Pështu, va? Pa më rongëri! Prez, tashti! Nuk pa di më... A, përpë që i pas në shkollë, që këne e mirë. Pse mërë domas, jena domas, e? Pa më shëti mu? Unë s'pë që? Pa pa, a jetë në pote, qëro? Ku jeme? Që që që? O, qëro atje nalë! Valla! A pa më në shme jesë drejt, hajde, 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 hajde! Hop! Hva, ljak! E mura një farë... Letre, pa blek. Retraj, për shumë. Letre, okej, përret. A, që me shtisht të? E shtina, s'po ma prana, nuk t'i shkëm atër. Hina prana një farë dere, one. Ku me shtimere? Shtiqa, po të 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 farë kullukulla. Po nalë drita. Që t'o për ndrydhëm? Që t'o për ndrydhëm? Që t'o për ndrydhëm? Qaj t'u bo? Dishka dhe farë hinta për të t'me gjithë. Rete. Do t'i kjeta, zdi qa t'u thamë, bre? Edhe mu? S'pa mjep hinta mu, nuk e dim se. Retraj. A ke bono i zëndi dishta shta? Më një farë letre pa blek retraj po ma qërë, po ga bëjt dishka. Ja prej, prej e se zvinjë sajnë. Okej, dje. Pëndrydhëm qëto. Pëndrydhëm qëto. Qëto. Edhe... Qëfa shaj e kokje? Yllin. Boza. Pa pa, tu analizu qësh me morë qëtë letre po. A, edhe ty është të të mungu një farë pjesë e letre se? Po, jo, unë jem një farmacinë të përdu të mja qëllu e që është tek. A, më zdo të me treguane. Ko mund si? Qëfar shëja e kinë masinë? E kam një farë si katërur, shpi e këndërt. Një tre kanësh, një katërur, edhe një rumullak. Tre kanësh, një njëri me një farë të ngrej një farë leve, katërur, rrëth edhe një kësi e vullës. Ti e ki. Unë e kam që... A veç unë e kam të me thonë? Jo, te e paske ndrysh. Unë e kam një shpi, një... Si, alin, 4 orë vesh shpi në të këndër të në. Një 4 orë me 1, 2, 3, 4... Me 5 qyshe. Një 3 kansh. Një 4 orë me 4 qyshe edhe një rëmullak. Do të me gjithë në jendë, po mdohët që për me qelë... Do të mi morë do që si farë të kjeta. A pa të gabohë o pishkëm atër. Okej. Të që kjo e pas shkymja, është një tre kansh, është një tre kansh. Po? Tani, është një shizit, që për drejton të një njëri që është të ngrej një farë leve, a për din, kësi farë levers. Okej. E mollë është, po, po, po. Të ngrej me dy durt. Po, po, tani? Tjetërim? Tani është një farë katruri, vish katrur është. Vish katrur? Po, po, vish katrur. Okej. Tani? Tani është një rreth, si pare, a pedin kështu si dy rretha, një rreth në mes, atë si 2 euro, a pedin. Po. Edhe një vull, është kësi vullës. Vull apo stili. Ja, këm kojt në unën, ju. Tjep i kërëzodë, më thonë, a? Ja. Pedin, tre kansh. Shlap. 4 orë Rumullak. Ba blek e bona. E bona, e bona, e bona, e bona. Okej, djem, tiketën e morëm. Let të shkonë mëre?
Po, be, bur. Për një mea? Po, be, blëse. Go on, dears. Come in. Prëv të shë. Cëta tu ka pështjel ty? Jo, ty ma pështjel që, bavle. Aj, kuko. Se ke pos të kitën e port, të kitën e dy, të kitën e tre. E tre ta fillejke me pore, tani nuk e dyshe, mor. E pora... Ato më thej ke mu vish një golden ticket, taj nuk më ka thonë silver ose bronze, apet din. Për që ata? Na i ka pështjel dheve. I rrës se ke këshyr mi, që ata. Usë se ka pëtu, së s'ka lirë. My name is Marina Seaworthy, legendary adventurer and captain of the Friendship. I've seen all four corners of the earth and sailed with the best and the worst. Interesting, ka ka. Shumë e fortë, Allahun. When the seas get rough, you will need communication crystal clear. True teamwork, balanced and fair, and blind trust come fortune or peril. If you want my blessing, then show me what your friendship is made of. Set sail. Enter my three trials and claim your rewards. Çapa ta para. Ty ben di çao. Allah oj veç atë. Bring me a vessel worthy of your bond. It's time to build your friendship. Që ku erdo? Unë dio, thënë të mojë ta pet njëjtë, a? Pajt. Shimja! Okej. Një farë drite për të tajtë e qikon altë. Haj, ty ben e di qa pëm qe që të. Ku të ljodra mi ka qitë të farë kësi të ljodra dhe të shreja. Po, një farë si kukla për të qetë. Po, të kukla dhe të shreja. Okej, une... A me ta kalzu shë... Ho! Ho, po më më qelë një qa? Une ndrydha... Më qelë një tjetër. Prit? Më më qelë... Une ndrydha... Okej, më qelë një tjetër. Ketë ndryshe, po. Okej, do me thonë ty pa mënësh me me qelë që ato, nësë pa mëna me me qelë. Ty s'ki e shtiki qelë të dhe me thonë, pa. Ho! Ho! What? Që? Qa bo? Një haver, një mfar muzike, vable. Ushtu s'il t'i qka? Ku ha për s'il? Po për qka? Ty Benedi. Që kjo ka ndryshu, që kjo futa ka ndryshu? Ka ndryshu, bërë? Ku s'po ta ku t'i qka? Po sërë, po nuk e më të ditë për qa. Më nalë rrima për më dhe këtë mu. E dhe më nëmë. Okej, për i shua. E ndrydha? Jo, për ma qëtë e retrajt i kjetën. Shka për... Që, për mu për ma qëtë si... E pora, një farë si... Peshku. Së për dija, s'qa është të bo? E pora është si... Një farë katërore, a mos si anije. E dyta është si dy banane. E treta apet si janije, po atë 4 orin e ko apet me një 4-4 ora mrena. Edhe tjetra më si banone me një farë, që me thonë, kumle të vagull, trumullakte. Po, pja futëm anijen. Okej. Okej. Vizit po, mujtë me po, ma. Okej. Qa për qëtë ty që shtash? Një sy, si sy. Po? Një femën me fustan. Amo pa sy, pa goj, vishtu ati si stikme.
Vesh pja futi ishte. Po, qatot funde nuk e pash. U mu qele një tjetër. Opa, tjetër. Bro, what the fuck. Nuk më në shasni përshkru, o qëtë valohen. Ashtë në... O, një kalamëç. Një kalamëç. Me të këndër. Po. Si kalamëç, a din si kur me sëmëto. Fa, tjetër? Anije. Anija. Dy anije. Tu sikur 3 anije, 3 anije dhe tjetër, tjetër, tjetër. Sikur val, kështu sikur reja, dy reja, një banon edhe një femen me fustan. Dy reja i kamën e? Një banon edhe një femen me fustan. Ho! Ho! Po! I pa në ha? Pa sharëm. No! Okej. Kësht njoha kamën e? Hajde? Qyki njeri nërë pasë e ka. Një... A du shme ndryllë ti? Po po, qaj i... Një anije, një banone, një anije me ex, një gru... Një anije prej ka për nuk e dija ka posë. Tjetër, një anije me një hort, a ditë sikur të anglisë? Cili është me një koma dhe tu bom, shtu me durke, shë falimi dirit. Ju s'ko, një voz... A, no. A, shet, ja këm futa, po të s... A nuk ka, s'ka njerëz heqa të asje? Po, unë njerëzit i kam, po du... Arusha, po qatu, po dashka, bro, qatu, po dashka, se kështu s'mujna me dit kur. Fuck, a pet do t'nja si. Oj, what? A fëtë u në sen t'ja? Red? Po! Po. Pret se po unë halo, s'kom dalë. E kam një tiket, jo gold, po... Cëllë është të bo? A me i këta është të piktujta, së qëmë të edit. Hajde. Po të më thirë, që tha over here? Ha! Që tha? Një tiket e hint, jo gold. E dëpë të shka. Një farkoj një dhe që kjo është të kësy. What the fuck? Do të nëjndri që anijen. O, dëpë të po më do këtë. Fuck, e këna këtë. Hajk. Jo në i ndrejqi. Na qitë një dritë për masë, s'ka në pas dritë. Po, ku me ditë e kështë morë kësi gold matë fort, a? A, e të se mire, s'ka në pashë. Bili me pas dishka. Filimit, e kështë ditë të filimit. Që është adin me qasi... Po. O, po interesant e i. Ok. Qa tha e kuptuve ti? Oh, shit. A ka kajt në avon. A kini me kry, tha? A kini mu fundos si kur një guri? Oh. Ti pa, unë e jep. Po, e? Po mund? Ej, që të më fillojnë i kam një tri kukla. Kalo, sa halo si prit? Po shkë e kitë mas nalë të jone? Qa janë këtu dhe bo? A të qytu ko ka do në loja ko ka në... A, që kë njëri... Të e në asi këta? Oke, unë... A, po dhe zdi që kam re? Do në loja mu dhe zonë. Unë e kam si një puzzle, ba vlek. Na dhët me bo sa ma shumë pike në gjyrat, mi kënë të njejta. Nuk o lidhje e ki mirë që është që rëgjitin ma, për bedin. Okej. Da. A, 12. S'kem që a mi bo, papjot, ma mirë që, ma mirë silver. Hajde për jetësën. Që një uër i nështë. E, ku duna, a duna me morru në qatë letrën? Jo, e ku marrë, ku marrë. Ta është i vjen kënë Andrejqë këto, që të Andrejqë është ta njenë. Ska u qa me Andrejqë të tove, pre është okej. Kësa në Andrejqë, një satelit në që. Një dritë. Ma shumë. Musë përna këput kjeci. Hup. Hup. Që arbonë e vërë. Best keep it moving, shall we? Hello. Hello. Well done, my dears. But that was the easy part.
Ai na bashta që kja? Po, bashta ka. Po, po. Fryshuar da basri. Pëtutna. Pëtutna vetën. Ku farru pe e kohë të ka kohën. Ku banal të ka kohë fazë. Ja, ja, ja. Ti e kin dirin. Hajde, Olek. Hald. Hinti. A, na u kajt nuk. Mo, ja, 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 hinti. Ja, hinti. Hajt. Hajt. Up. Oh. Ta shte mu po më thot me hi, e shiko në altë kejt. O, ne drit, bablak më qeraj. Shiko po më thot me hi, a shtu i kohë të më thot me hi. O, e kom pi një splef, bablak kejt, të rëbëll për maqat. Qa më ljepën mërë? A po më she? Po di, a jetë po vë, të të pojëm. Ku je? A jetë po najsan? O, bo, kejt të rëbëllt. A si tu, shkë drejt? Ha? Vish drejt, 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 drejt. O! Jo, jo, se... Ni përshka qenë? Ua, nuk ka, nuk ka, nuk ka, nuk ka. Unë kanë pije! Ua, nuk ka. Ua, ulek! Djothën tonë, djothën tonë. Ua, përshka qenë atë? Ua, dhe pak më në tjallë, se jetë u shku shumë balësh. Miro, drejt, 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 vish drejt, vish drejt. Ua, jëmë pije, ma ulek! Vish drejt. Shka vish drejt, shka vish drejt. Ça është drejt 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 drejt. Opa, opa, opa. U të fukat e nalë, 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 nalë. Ça? Shko pak djoth. Të mojt. Të mojt, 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 mojt. Drejt, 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 drejt. Qyshme, Boa, e diki. Dika. Dika. Jëm këtheja petë këtë. Më shulli. Oj, pitë, ba blek draus. Hajde. Qelma, qelma. Hajde, bablek. Rada jete. O. Qo më mërë? O, të rëbëllova. Kakain, kërjep, kakain. O, sen si jem të po? Ku je? A je të po? Pepit? Këtë mas në olti. Pepit, po, po, po. Ka dole vishpa? O, ka shka qen. Ku je, vishpa, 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 vish Tash, në djathë tonën, vish drejt, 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 hajt, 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 pa, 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 hajt, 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 në shmajtën tonë, silësh, drejt, ablek, hajt, pa, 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 hajt, hajt, bëll, hajt, edhe pak, edhe pak, tash, në djathë tonë, drejt, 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 hajt, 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 bëll, vesh drejt, ashtu qysh, jo qysh ke, për, Qysh jeti qëtash? Ka do isha në shëk! Jus për i ka kur gjë. Hajde, qëta, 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 qëta. Për ka do, ka do. Jo! Alla! Prek të është i ka dole, ka dole, se si jam të dit ku mës të të me prek në pullën e. Ja, vetë këtu për shi që, mu për më zdryp një oma. Prek të se jam të orë që këne në gatë. A je të po? Po. Që, ata si të shtasht e? Të unë shtasht e kam... Adin... Para. Shtasht ullë. Shtasht e i dyte. Okej, okej, shtasht, shto për shë. Prit, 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 prit. Këtë? Shtasht e bica me bo, shtasht e bica me bo. Hine, kur bohet zero, drohen. Okej. Kalzom, kalzom, kalzom. Qëtash? Ha? Pra, qa me prekshit pullëna? Nal. Që di që abona? Që apëm që? Oke... Vis një akom do me thonë. Ka me shku, a me shku që këneja? Je, hajt shku e. Ndërë dhe një farë... Po ka dole! Mora? Dhe vol. Iki, iki, iki. Ku me iki, ute? Je, dil edhe jarë, prit. Kalëzaj. Hin, hin. Në dil mes, në mes, në mes, në mes, në djath.
Djallë, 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 djallë. Në mes. Djallë. Djallë. Shmojtë, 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 shmojtë. Djallë, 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 djallë. Reqa të re, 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 re. Djallë, djallë, djallë. Në shmojtë, kejtë. Ha, mi. Në shkojtë rejtë. Shmojtë, shmojtë, shmojtë. Shkën, shkën dja, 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 dja. Ujtë, u mësë po ma përshka qenë. Jo, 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 stanë, e kini... Qëtë më në? Jo, jo, në shmajt. E i sigurët? Po. Ha, përshe? Ka me shku, ja, los, ka me shku. Ka dole, ka dole. Këse që atu? Jo, këse, bravo. A do të me shku poshtë? Jo, zëti që aki poshtë, për shu sen. Jo, jo, a? Që kënej? Ka dole, ka dole, jo, jo, jo. Po që anë e ja? Shko që anë e? Po më rru, kini farë të rkuzi, mërë që okej. Ollë, mamu. Okej, ka me shku? Të mojtë, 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 mojtë. Dujerë të mojtë, mes. Tani dujerë të mojtë, mes. Mojtë. Okej, kryte. Okej. Nice. Jo. Mom gjujti, mom gjujti. Përët, kalëzëm kur me dollë. Ti u dorë, prit, prit, ti u dorë më të regu për sa të... Pa, nëse... Shka, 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 gutu, gutu, gutu. Prit. A, li, li, li. Shka, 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 shka. A, pëshorë ta. Peni, peni... Peni këtu, frymë. Kur thëmën e, kur thëmën e, ec, ec, ec. Peni frymën, frymën peni. Ok, ec, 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 ec. Nali, nali. Ec, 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 ec. Se një që që qa? Jo. Shko qa drejt? Të mojt? Drejt? Ec, ec, drejt? Këtë më kanë djoth, këtë në djoth? Drejt? Këtë të mojt, të mojt, të mojt, të mojt? Mojt? Drejt aho, drejt aho? Qa është dhe zbish ec drejt? Që të? Më të mojt, më të mojt, më të mojt, më të mojt, më të mojt. Drejt, drejt. Mojt, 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 o, më drejt, më drejt, mojt. Dhe dhe? Qa qa me bot? Qa me bot? Drejt, drejt. Që të? Ma shvet, ma shvet, ma shvet. Drejt, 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 drejt. Gutu, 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 pa tjot, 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 tjot. Kalzëm. Të mojt, të mojt. Ua, në mojt. Tjot, ma tjot, ma tjot. Drejt, u dorë diçka për mas shumë. What? Sprint, sprint, sprint. Ku? Sprint. Tjodh, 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 tjodh. Mojt, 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 mojt. Mojt drejt, mojt drejt, qaj? Drejt, drejt, drejt. Mojt, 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 mojt. Aaaa, bre, no, no. Mëtket, mëtke anija, kështë është të mëtke. Kuuu. Në këtë një të që të tutë një. Mire. Bravo, ishë prek e këtë. Hajde. Tash. U të është, ja që se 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 ku me t'një kjo anë nija. Të mojt, ma drejt. Bravo. Rrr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 
Dreit. Moit, moit. Dreit. Moit, mat, moit. O, bă, bă, ce-ți mai mua? O, tu, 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 Ce tu te șur tu eva vlek? Ucel, ucel, ucel ideja, ucel ideja, ce na ta punoș mai? Po. Me ki de școl ce ta apo ta set? Po, po, po. Pe ce ce taș apo ce ta școl te rădi? Po, poșt, po, poșt, po, po, drept poșt. Da crei to. Po, mira. Ia smai șa vlek, pa te șur tu smai șa. Ce drept, te șe drept. Mira. Gold, gold, ok, gold, ok. A gold? Cool. Unë e di që e vesh njove kina hup. U, kështu e gjuhë. Kështu e gjuhë, mërlak.
Asta n-ai să mă mie și ta asta. Bă, da. Bă, bleac. Avem mecanici. O, doi avni ea. Haide. Ce ai tot bombă, hei, sas, what the fuck? Super, bă, bleac. Parandu t-i kështu mor gold, ok, t-i. Kaj. Mirë është edhe qështu. Hajt më dafë, se mirë. Ma ke zovenit. So just the three trials. Now come here and show me what you've built. Oh yes, you have all the qualities of a legendary crew. With a friendship like that, you will make big waves. How big? That's up to you. You are ready. I give you my blessing. Off you go, dears. Fair winds and farewell. Whoopa. Cuckoo, Wavlek. Dhe me ne prisha njën, halo pa testu. O, po fërt. O, bablek. Kjoku. A, ku ka me para, da, kja. Djem, jena orde qëtu. I na knosh me Arionin, një loj shumë interesant. Edhe djem që keke funi i kësoj videos. Unë ju përshëndes, fëndirë për like edhe subscribe, shijim djem. Peace out, hot dog, hot dog.